Këtë përgjigje i jep kryeministri Edi Rama akuzave se në këtë vend nuk është bërë asgjë. Rruga e Kombit është një prej punëve në rrugë të mbarë, shkruan kryetari i qeverisë. Edhe pak, punë ditësh dhe 7 gjysmë gjelat me një krah dhe me një këmbë në rrugën e Kombit, ku vargu i makinave mblidhej për vite si në grykën e shishes dhe aksidentet ishin të vazhdueshme, do të jenë 7 ura spektakolare të hapura në të dy krahët për qarkullim. Pritja nuk do të zgjas shumë sipas kryeministrit as për banorët e Fierit. Me foto krahasuese të dieshmes dhe të sotmes, sqaron se dy kohët nuk i ndajnë vetëm ngjyrat. Edhe pak dhe e kaluara e shëmtuar e Fierit, me lanën e tij si e kurudh ndërtesa shpaleje, me përmbytjet pas çdo shiu e me erën e rënd të papastërtive mu në qendër të qytetit, do t'i ketë lënë vendin një hapësire të republike për të gjitha moshat. Investimet që kanë nisur dhe janë drejt përfundimit në Fier kanë të bëjnë me rehabilitimin e lumit të Gjanicës dhe transformimin e dimensionit urbanistik të qendrës së qytetit.